Drini për mua është jeta. Drini për mua ka lidhje shpirtërore dhe lidhje fizike. Lidhja shpirtërore është pasi un kam emrin Drin dhe shpesh herë ngjer karakterit të lumit, herë i qetë, herë i rëmbyer, ndërsa lidhja fizike është rinia ime, fëmiria ime. Ktu kam mësu notin, ktu kam marrë, kam hedh grepin për herë të parë për gjujt. Gjithmonë Drini për mua ka qenë dhe do të mbetet Drini. Ky djalë rreth 30-tave është si qindra të tjerë, që sipas Institutit të Statistikave të Shqipërisë mban emrin e lumit që rrjedh nga lindja deri poshtë në perëndim në detin Adriatik, duke krijuar rreth vetes një vend banim të pasur e të ndërlikuar me bimësi e gjallësa. Lumi Drin është një nga burimet ujore më të mëdha të Shqipërisë. Prurja e tij mesatare në derdhi llogaritet 352 metër kub për sekond. Dhe për shkak të sasisë së madhe të ujit që mban, Drini është konsideruar prej dekadash në Shqipëri si burim rezervash hidroenergjetike dhe për ujitje në bujqësi. Për Shqipërinë dhe disa vende ballkanike është identitet gjeografik i përbashkët. Për të huajt që vizitojnë brigjet e tij për herë të parë, Drini është mbreslënës. Ky basen shërben si burim për furnizimin me ujë të 12 bashkive që prekin territorin nga ky basen, gjithashtu 75% e prodhimit të energjisë vjetore sigurohet pikërisht nga ky lum që është shumë i rëndësishëm për ne. Lugina e Drinit të Zi përmendet në vendbanime të hershme neolitike dhe karakterizohet nga relief malor i theksuar me lartësi disa qindra metra mbi nivelin e detit. Drini i Zi buron nga liçeni i Ohrit jashtë kufirit shtetëror të Shqipërisë dhe derdhet në veri në liçenin e Fierzës. Për shkak se gjarpëron një relief të thyer malor, shpesh degët e tij janë të rrëmbyera por të cekta. Drini, si çdo basen lumor, është i komplikuar për të monitoruar, por ekspertë dhe aktivistë kanë të lehtë të shquajnë problemet kombëtare dhe ndërkufitare që kërcënojnë ekosistemin e tij. Pjesa e territorit shqiptar është më shkatruara nga prerja dhe djegja e pyjeve. Pra gjithë masivet pyjore të Bulqizës, të Dibrës, të Kuksit, të Pukës, të Tropojës, e derisa përfundon në liçenin e Komanit, janë dëmtuar me prerje dhe më shumë se sa kjo me zjarre. Metalet e rënda që vinë nga minierat, rritja e sasisë nutrienteve nga aktivitetet bujqësore, çojnë në ndotjen e Drinit. Nga ana tjetër, prerja për shembull e pyjeve për rreth çon edhe në zona të eroduara. Lumi prej 285 kilometrash është ndërkufitar dhe Shqipëria zotron pjesën më të madhe të basenit mes shteteve që ndajnë këtë pasuritë natyrës. Rrjedhat e tij gjarpërojnë herë mes maleve, herë mes tokave duke krijuar përrenjë të vrollshëm ose lumenj të vegjël që ushqejnë florën dhe faunën rreth tyre. Këtë lugin e përshkon Drini i Zi, një nga dy degët kryesore që furnizojnë basenin Drin Bun me sipërfaqe mijëra kilometra katror. Lumi Drin është më i madhi për krejt bregdetin lindor të Adriatikut. Si i tillë, bartë edhe sfidën më të vështirë për ta monitoruar dhe mbrojtur. Peshkimi me dinamitë në zonat rreth luginës Drinit është një fenomen që shkatron ekosistemin e Drinit, por gjithashtu sjell një impakt shumë negativ në të ardhmen, sepse duhen disa vite që të rikuperohet të gjithë ekosistemi. Si në Bulqizë, ashtu dhe në Kukës, kemi aktivitete minerare, cilat kontribuojnë jo vetëm me ndotje kimike, por edhe me ndotje të peisazhit në këto zona. Kështu që këto impianta, si të thuash, minerare, duhet të monitorohen rrëpsisht dhe duhet bërë rehabilitimi si pas lejes mjedisore, apo si pas lejes përkatëse zhvillimore që këto objekte kanë. Zona liçeni i Ohrit, për shembull, ka problematikat e tij. Ne kemi bërë gjithashtu një plan menaxhimi të përbashkët me Maqedoninë e Veriut, dhe ka problematika. Për shembull, ata kanë në zonën e tyre një plantacion mollësh dhe të gjitha, për shembull, pra është zonë bujqësore dhe ajo ndikon në cilësinë e ujit. Drini është lum i egër me rrjedha që zbresin vrrullshëm në ultësira, duke u bërë shkak edhe për përmbytje.
Aktualisht është bërë identifikimi i zonave me rrezik shmëri, me rrezik nga përmbytje dhe kjo do t'i hap procesin hartimit të planit të menaxhimit të rrezikut nga përmbytje. Përmbytjet megjithatë nuk janë vetëm problem për të cilin autoritetet po përparojnë gjetjen e zgjidhjeve. Ndryshimet politike të tre dekadave të fundit kanë sjellë ndryshime në gjithë dinamikën e sjelljes për jetën e lumit. Shqiptarët kanë bërë gabime për shkak të zhvillimit të sipërmarrjes private. Gabime që tek baseni i Drinit kanë sjellë ndikime serioze. Keni parasysh që dëmin që kemi bërë këto 30 vjetë, do duhet në 30 vjetë në bazenin e Drinit, ndoshta do duhet një shekull për të riparuar. Por nëse vazhdojmë edhe 30 vjetë të tjera të sillemi kështu apo më keq nga shemi sjell deri tani me burimin më të rëndësishëm ujor që kemi në territorin shqiptar, thotë që kemi humbur gjenerata të tëra njerëzish lidhur me këtë pasuri, cilët ne e morëm gjenjet mirë, po tashmë është pothuajse degraduar dhe ta lëm akoma më degraduar se kaq. Vetë ky basen ndahet midis Greqisë, Maqedonisë, Malit të Si dhe Kosovës. Dhe normalisht që neve jemi të prekur edhe nga ndotjet dhe nga risqet që pikërisht këto vende sjellin përdorimi këtyre burimeve ujore, por mendoj që një punë e mirë duhet bërë, jo vetëm nga institucionet, po edhe banorët e zonës, të cilët duhet jenë më të ndërgjeshëm ndaj përdorimit të kësaj pasurie që natyra na ka falur duke mos e trajtuar ujin si një mall pazot, pra këtë burim si një mall pazot dhe brizhat e lumenjve si vend depozitime për mbetjat. Shumica e banorëve ka një neglizhencë, një jo sensibilizim dhe e gjenë më të thjeshtë që këto mbeturina të hedhin afër prenjve dhe të cilët pastaj i transportojnë dhe i çojnë në luginën e Drinit. Gjatësia e Drinit të Zi që nis nga liqeni i Ohrit deri në Kukës është 150 km. Cilësia e ujit është e mirë, por shpesh cilësia dhe ekosistemi rrezikohet nga mbetjet plastike që nuk mungojnë në brigjet e lumit. Në Muhur, një zonë që laget prej Drinit të Zi, pamja e mbetjeve kryesisht plastika bashkëton me kohën në brigjet e Drinit, megjithse shpesh këtë pjesë të lumit e shpëton relievi malor, i cili e bën të pamundur veprimtarinë ditore njerëzore. Impiantet e trajtimit të ujrave të ndotur, për shembull, jo gjithmonë mbulojnë të gjithë zonën e Drinit me trajtim dhe këto çojnë në një ndotje pra rritje të nutrientëve, gati dhe në eutrofikim në disa raste të cilësisë së ujit. Në përgjithësi, aktiviteti bujqësor ka një lloj impakti, të themi, në cilësinë e ujit. Flasim këtu për rritjen e kryesisht të nutrientëve në ujë, pra flasim për burimet sipërfaqësore, të cilat çojnë pastaja edhe në impakte të tjera përveç cilësisë jo të mirë të ujit, të cilën sipas direktivës ne duhet ta kemi të një statusi të mirë, impaktojnë edhe specjet kryesisht peshqit në këtë rast, por dhe lloje të tjera që jetojnë në ujë. Jeta e banorëve rreth Drinit përplaset me mundësi dhe sfida. Ata janë mësuar me strehën lumore që u ka zbuluar shanse për ta përdorur natyrën në favor, por pa e dëmtuar. Dibranët po përpiqen të sillin pasuri natyrore në favor të jetës dhe ekonomisë, dhe brezi i ri i ka kuptuar mundësitë që baseni krijon për ta. Zhvillimi sporteve ujore, siç është rafting, hidrospeed, kayaking, këto janë sporte të cilat jo vetëm eksplorojnë zonën, që është një mrekulli në disa vende ka dhe kanjone mjaft të bukura, por të japin mundësinë që të jesh në kontakt të drejtë për drejtë edhe me natyrën. Në Tiranë në Ministrinë e Mjedisit janë të kujdesshëm për detyrat që kanë marrë përsipër në mbrojtjen dhe monitorimin e Drinit. Klodi Marika është drejtoresha e programeve për zhvillimin e Mjedisit. Ajo është e sinqert kur tregon se për autoritetet lokale tek të cilët janë deleguar kompetenca, ka ende shumë pritshmëri, pasi ata duhet të reagojnë për të mbrojtur territoret që kanë në zotrim. Vitet e fundit, ndaj basenit, sidomos në Drinin e Zi, ka një kërcënim të ri. Ai është turizmi masiv, i cili në mënyrë të pa kontroluar mund të sjellë dëme që duan kohë të riparohen. Drini ofron më tepër tërheqje për turizmin e natyrës, për njerëzit të cilët e duan natyrën dhe duan të shijojnë atë, por nga ana tjetër duhet të ndërgjegjësohen dhe turistët që vërtet që këto zona kanë potencialin e tyre turistik, por ashtu si që i gjenë, ashtu edhe duhet i lëmë
ne duhet të përpiqemi që ta mbajmë ekosistemin në atë funksionimin e tij natyror. Në qoftë se ne do të prishim një nga elementet e ekosistemit, është njësoj sikur të prishim zinxhirin ushqimor apo zinxhirin e shëndetit tonë njerëzor. Me gjithë vështirësitë e tranzicionit, Drini dhe familja e tij re e shohin të ardhmen në Dibër. Nuk do të largohen sepse mendojnë se nga natyra bujare që ju ka sjell lumin pran, do të jetojnë në mirëqenie. Dëshuria që kam unë për natyrën lidhët jashtëzakonisht shumë. Dhe një ndër këta është arsyeja që unë i ka vendosë dhe vajzës time emrin Hana, që të trashëgoj dëshurin për natyrën, për jetën që dhuron natyra. Problemet bëhen më të dukshme kur ngjitesh në veri dhe ku nis bashkimi i Drinit të Zi dhe të Bardh në zonën që quhet Ramhas. Kjo urë shënon edhe martesën mes dy rridhave gjigande që më pas drejtohen në detin Adriatik. Drini i Bardh që vjen nga Kosova dhe përshkon Shqipërinë ka një gjatësi prej 134 kilometrash dhe ngrihet mbi 800 metra nga niveli i detit. Në skajet e Kuksit që lagen nga Drini të pret një situatë dramatike. Mira plastika po flen në brigje artificiale. Ato presin kur Drini të mbushet sërish dhe ujrat e tij pas thatësirës do të përpinë për bindçat e vegjël plastik. Ktu janë kufite Kodrlum, njësi administrative në pjesën lindore të qytetit të Kuksit, shumë afër kufirit me Kosovën. Pamjet u xhiruan gjatë muajit qershor dhe për shkak të thatësirës, duket qartë pushtimi i brigjeve të lumit nga plastika. Aktualisht rreziku më i madh është ndotja nga plastika, mbetjet urbane, mbetjet spitalore, të cilat në periudhat ku ka rreshje dhe vërshojnë lumet, bëhet edhe më prezent në këtë bazen. Po kështu edhe pjesa e degës së Drinit Bardh që vjen nga Kosova, ka probleme shumë me sasinë e ndotjes urbane që sjell. Plastika është shumë e vështirë të tretet në ujë, shkon afërsisht rreth 400 vjet dhe nuk mund tretet. Lënë në ujë nuk tretet fare, po edhe po ta groposim ose ta fusim në tokë, ajo duhen qindra vite që të tretet dhe të zhduket. Problematika kryesore që mund të ndeshet në po themi në ekosistemin apo në pellgun mbledhës të Drinit, ka të bëjë me pjesën e mbetjeve, të cilat për momentin janë të gjeneruara nga pala kosovare, dhe këto janë të identifikuara, janë bërë përpjekje të vazhdueshme nëpërmjet njësive të qeverisjes vendore, të vendeve respektive, si të Shqipërisë ashtu dhe të Kosovës, për të tërhequr financime në kuadër të projekteve IPA të Komunitetit Europian, për të zgjidhur çështjen e menaxhimit të mbetjeve. Drini është mjaft i rëndësishëm në kontekst rajonal, pasi preket nga shteti fqinje. Neve si institucion jemi duke shtyrë përpara një dokument të rëndësishëm ose një institucion të rëndësishëm që duhet ngritur në këtë kontekst, që është Komisioni Ndërkufitar i Drinit. Praktika të mira ka edhe në vende të tjera, siç mund të jetë Komisioni i Danubit apo Komisioni i Savës, të cilët kanë treguar se funksionojnë në kontekstin ndërkufitar. Prurjet e rreshjeve në këtë zonë gjatë verës tradicionalisht janë të pakta. E ndërsa lumi tërhiqet nga toka, i ngrohur në shtratin e tij prej diellit, ujrat që thahen lëpihen nëpër baltë lën pas këto plastika që mbeten aty dhe duan 10 vite të shkatërrohen në gjendje natyrale. E njëjta situatë ndotje shfaqet në Gostil, një tjetër njësi administrative që përshkohet nga Drini i Bardh. Lumi vjen këtu nga rrjedhët e Skavicës dhe po zbret drejt Thjerzës. Zona ka infrastrukturë rrugore të varfër, e cila pengon njerëzit ta shfrytëzojnë për turizëm këtë breg lumi me sipërfaqe të madhe. Në vend të turistëve apo dashamirësve të studimeve natyrore, gjejmë shiritat e bardhë të plastikës. Ato janë zhytur në baltë dhe kanë ngecur aty para disa muajsh, por sapo lumi të rris prurjet e tij, këto plastika do të pluskojnë qetësisht duke ndjekur rrjedhën e lumit që përfundon në Adriatik. Ne jemi ata ndoci që hedhin plastikën dhe grumblohet dhe gjithë plastika vjen e grumblohet në liçenin e Thjerzës. Po punohet me disa organizata që të hidhet ideja vendosjes së rrjetave në hyrjet e kufirit të Morinës, që është hyrje e Drinit të Bardh, si dhe në pjesën e lumit Drinit Zi. Por kjo ngelet në perspektivat e ardhshme që mund të bëhet, që mund të jetë edhe një zgjidhje
afat gjatë për ndotin mjedisore të liçenit. Drini si pjesë e natyrës evoluon bashkë me të. Lumi do të fryhet apo do të mpaket çdo vit nga rreshtjet që variojnë sipas ndryshimeve klimatike. Ju shpëtoni drinin, mos hidhni mbeturina, mos zjuani me dinamit ndri, sepse ai peshku që ju vritni dhe që mendojnë se do ta kapni me dinamit, dhe ata mbeturinat që ju i hidhni në lumin ndrin, janë të dëmshme për ne, për natyrën, për brezat e ardhshme.